Emergjenca gjuhësore. Këshillime dhe shpjegime dëshëmirëse në mbrojtje të gjuhës shqipe. Shtjellime me vlerë për normën gjuhësore dhe thyrjen e saj. Në studio profesor Emil Lafe, një mundësi më shumë për të njohur dhe më njënuar format e gabuara, barbarizmat dhe huazimet e panevojshme. Emergjenca gjuhësore. Përshëndetje gjithëve të nderuar miq, mirë se vini edhe sot në emisionin tonë Emergjenca gjuhësore këtu drejt për së drejti nga studio e transmetimit në Radio Tirana. Në studio si gjithmonë jemi me gjuhëtarin e mirënjohur shqiptar, me akademik Emil Lafe. Profesor Lafe, përshëndetje. Shëndet paqe ju dhe të gjithë dëgjuesit tan. Dëgjuesit tan janë e kanë të mundur që të komunikojnë drejt për së drejti me profesor Lafen në numrin ton të studios 04-222-27-05. Ndërko, profesor, kemi me njëherë një telefonat dhe ne do të mirë presim në studio. Përshëndetje. Me këflasim, ju lutëm. Faleminderit. Kam lënë punën vetëm nga interesi i madh për ju. Faleminderit shumë. Ju jeni? Bujari, nga Tirana. Nga Tirana, faleminderit, zoti Bujar. Jeni drejt për së drejti me profesorin. Profesor, është një pyetje këshu, një qikë, ku është dallimi midis termit fuzive dhe aglutinative, po në qofë se keni mundësi pak me olësi, se janë pak të vështira, pra fuzive dhe aglutinative. Po, do t'ju asqaroj me një shembull nga gjuha shqipe, se gjuha shqipe është edhe fuzive, po ka edhe disa tipare aglutinative. Për shembull. Po. A më dëgjoni? Po, profesor, ju dëgjoj shumë mirë, ju vendoshta dhe mund të ambyllit dhe të dëgjoni përgjigjen e profesorit në radio. Po, tani, gjuhë fuzive quhen ato gjuhë që elementet e tyre që të thuash janë të shkrira njëra me tjetërën dhe që nuk dallohet qartë kufiri i pjesëve përbërëse të fjalëve dhe ku një pjesë përbërëse nga ato që ne quhe morfema mund të ketë disa funksione, disa kuptime gramatikore. Për shembull, në gjuhën shqipe ne themi për shembull ne punojmë, ne shkojmë, e të tjera. Kjo i më çfarë tregon? Kjo tregon që është folje në numrin shumës. Do të thënë ne punojmë mirë, që është në numrin shumës, që është në kohën e tashme dhe që është në mënyrën dëftore. Pra, ajo i më i përfshin të gjitha këto dhe të gjitha këto kuptime gramatikore në vetvete. Kurse të gjuhët aglutinative, për çdo kuptim gramatikor, duhet një morfem më vete. Gjuhët të tilla janë për shembull turqishtja, gjuhët urale altaike, hungarishtja, kështu. Në gjuhën shqipe kemi këtë rast që gjuha shqipe del me tipare aglutinative. Të shumë si i emrave. Një burë, shumë bura, a tregon shumësin. Kur duam të themi, të tregojmë rasën dhanore, për shembull, themi burave. Pra, rasa do një morfem më vete, shumësi do një morfem më vete. Ndërsa në rastin e foljeve, veta, koha, mënyra, kanë të njëjtën morfem të gjitha. Sepse për shembull po të ishte punojmë, punonim, kuptojmë që këtu kemi të bëjmë me kohën e pakryer. Punofshim, kuptojmë që kemi të bëjmë me mënyrën dëshirore. Kurse do me thënë ajo i përmbledh të gjitha, edhe mënyrën dëshirore, edhe kohën, edhe vetën. Ndërsa në rastin e shumë si të emrave, kemi një morfem A që tregon shumësin dhe një morfem V që tregon rasën. Ky është dallimi se të thuash midis gjuhëve fuzive dhe gjuhëve aglutinative. Do me thënë, në gjuhët aglutinative, si që thonë ata që i përshkruajnë, i kanë përshkruar, kemi gjuhët aglutinative i njajnë, si të thuash një treni me shumë vagona, që është e para vagoni që është rënja e fjalës,
dhe pastaj vjen një vagon që tregon numrin, pastaj vjen një vagon që tregon, domethënë një gjymtyr, një pjesë e fjalës. Por këto janë të dallueshme njëra nga tjetra, nuk ngjiten njëra me tjetra. Me njëra me tjetrën mund të shkëputen njëra nga tjetra dhe kështu që fjala funksionon me ato se ato lodrat e fëmijëve që mund t'i heqin, mund t'i ngjitin dhe çdo element ruan kuptimin e vet, kuptimin e rasës, kuptimin e numrit, kuptimin e mënyrës të foljes, kuptimin e kohës, kuptimin e vetës e kështu me radhë. Gjuhë fuzive janë gjuhët indo-europiane, janë gjuhë fuzive, kurse gjuhët urale altaike, ku bën pjesë dhe turqishtja, finlandishtja, hungarishtja, estonishtja, janë gjuhë aglutinative. Faleminderit profesor, dhe në emër të dëgjuesit me siguri, ndërkohë ne kemi një tjetër telefonat. Po. Përshëndetje. Përshëndetje, ju flasim nga Kunispoli i Sarandës. Mhm. Jam Klanti. Kam një pyetje për profesorin. Të gjithë në Shqipëri paraja qarkullon nga xhepi. Dhe duhet të referohem një vetje që kam unë. Në 10.000 lekshën e vjetër, që është portreti Pjetër Bogdanit, duhet dhe seksin këtu që ndryshon fjala ose në mirë emri që shkruhet Lekë, apo duhet shkruhet Lekë. Se jam disa që thonë Leka, Lekë dhe Lekë. Edhe Lekësh. Pa një tira fjallë është e vërtet e ti emri që kësaj letre të lekut Lekë apo Lekë? Po, ju kuptova. Po, faleminderit për pyetjen. Është një pyetje me vend, sepse ka problem. Këtu emërtimi i njësisë monetare të Shqipërisë, Lekë është vënë për duke u nisur nga emri i Aleksandrit të Maqedonisë, i cili nga nëna ishte e fisit të Molosëve, dhe fisi Molosëve nuk ishte një fis grek, ishte një fis Epirotas, dhe mendohet që edhe ata kanë qenë paraardhës të shqiptarëve. Pra, Leka i Madh kështu është quajtur, edhe u bë emri Lekë, Leku, në numrin njëjës, në numrin shumës, si pas standardit, një lek, shumë lekë, 5 lekë, 10 lekë, me ë, një monedhë 10 lekë shë, një monedhë 100 lekë shë, një monedhë 1000 lekë shë, e kështu me radhë. Pra, shumë si i regullt, shumë si pas standardit, është me prapashtesën ë, lekë, Lekësh, pastaj kur lakohet fjala, ashtu si shpjegova në rastin e formave aglutinative, dhe këtu kemi të bëjmë me një form aglutinative, sepse një lek shumë si lekë, ëja tregon shumësin, veja tregon rasën dhanore, shëja tregon rasën rjedhore. Tani, në kartë monedhat, si që zhvën në dukje, ka pasur dhe artikuj në shtyp, ka gabime drejt shkrimore, sepse ata piktorët që i kanë pikturuar, që i kanë bërë këto, dhe ata komisionet që i kanë miratuar, nuk kanë marë parasysh regullat gjuhësore. Do me thënë, Bankës e Shtetit Shqiptari ka munguar këshillimi me gjuhëtarët, kanë menduar që këto puni dim vetë dhe s'ka nevojë të pyesim. Por kush pyet nuk humbet, kështu thot populli. Po të kishin pyetur, nuk do të dilte kjo çështje që kartmonedhat tona të kenë gabime drejtshkrimore. Çështja e dytë është që shumë njerëz thonë leka, duhen shumë leka, ke leka. Kjo është një formë e ligjërimit bisedor, do me thënë e ligjërimit të përditshëm njerëzit njëri me tjetrin, por nuk është forma të themi standarde, zyrtare e shumësit të kësaj fjale. Ministri i Financave i Shqipërisë, për shembull, nuk mund të thotë që kemi harxhuar shumë leka ose na duhen leka për këtë. Kjo do të ishte pak qesharake. Leka thonë njerëzit njëri me tjetrin në bisedat e tyre të përgjithshme. Më shumë korçarët, sikur thon profesor? Po, edhe korçarët, edhe mbas edhe të tjerët mund të thonë. Do me thënë, ajo para pashtesa A në numrin shumës është një
prapashtese që tingëllon më fort dhe po the një lek shumë lek nuk merret vesh. Tamam, që është shumës apo nuk është shumës, sepse ëja shqiptohet si e rregjuar themi në gjuhëtarët, ndërsa po i vure a, atëherë është e plot. Leka do me thënë shumë. Jo një, do me thënë leka është një sasi e konsiderueshme, në këtë kuptim është. Nuk e dimbet i kënaqër dëgjuesi. Besoj që po, profesor, besoj që po. Ndërkohë ne do t'ju kujtojmë edhe një herë dëgjuesve numrin ton të telefonit 04-222-2705 për të komunikuar drejt për së drejti me profesor Lafen për çdo paqartësi, shqetësim apo problem që mund të ngrini lidhur me përdorime të caktuara të gjuhës shqipe. Ndërkohë profesor, ne mund të vijojmë edhe me mesazhet që na kanë mbritur në studio. Po. Madje unë do doja t'ju bëja një pyetje vet, pasi më është dashur që të hedh një emision në YouTube dhe nuk dija ta shkruaja lamba e Aladinit apo lampa e Aladinit. Lamba apo lampa, profesor, me b apo me p? Po. Po. Pjela lamb me b duhet. Është një fjalë që ka hyrë në gjuhën shqipe prej kohësh që kur filluan të dalin ato që quhen lamba me vajguri. Po. A dhe po ti pyesë shqiptarit si keni me se keni ndryquar për para në mbrëmjet, në shtëpit, thonë lambë me vajguri. Ta. Mirë, po, kur filluan të dalin këto që i quajmë zakonisht poqa, të shti, edhe fjala erdi nga gjuhët moderne, nga gjuhët sila italishtja, në ndikimin e saj, erdi dhe trajta me p, lampë. Lampë. Lampë, tashti lampa. Përdoret edhe lampa, profesor, po vetëm lamba? Po, tashti, në gjuhën e folur përdoren të dyja shqiptimet, edhe lamba, edhe lampa. Edhe lambatina kam dëgjuar, po lampatina nuk kam dëgjuar. Po, lambatina, kështu, po. Kështu që me qënë se kjo fjalë ka hyrë fillimisht në trajten lambë, kështu e kanë dhe fjalorët, kështu është pranuar dhe në drejtë shkrimin e gjuhës shqipe, pra lambë, lamba është shqiptimi korekt dhe shkrimi korekt, si edhe pas standardit. Edhe kur bëjt të fjalë për lampat e vogla elektrike? Për të gjitha, sepse kështu ndodhë që një pajisje teknike zhvillohet, ndryshon, emri imbetet. Emri imbetet. Shtrat, për shembull, mund të jetë shtrati, edhe shtrati primitiv, po thuhet një hotel me 5 yje me 200 shtretër. Tashi ata shtretërit e hotelit me 5 yje nuk kanë të bëjnë me atë shtratin e fshatarit shqiptar që ranë shtrat edhe me një dy këmbalecë me disa drasat thjeshta dhe me një shtroje pak primitive si të është në krasi me të sotmen, po shtrat quhet ai, shtrat quhet edhe ky tjetri. Faleminderit, po profesor, faleminderit. Ndërkohë kemi një tjetër telefonat. Përshëndetje. Po, përshëndetje. Me kë flasim, lutem? Skënder nga Rrozhina. Po, zoti Skënder. Doja të bëj një pyetje, më shumë është një shqetësim për fjalët për huazime, doj fjalët e huaj që kanë hyrë tani në gjuhë. Ai për fat keq ndjojmë edhe nëpër televizion, nëpër gazetarë, nëpër moderatorë të shqiptarë. Po, ta i pushet më shumë. Për dhe turqizmëve, në dhe fjalët që përdojnë edhe në tani në korrespondenta, që sot provimet e mbartura, civit, eset, e në ta gjëra që jo se nuk i kuptojnë se me të tjetë e kuptojnë, po më duke që nuk i përkajnë përkasin gjuhës shqipe. Edhe nuk i dhjithë me vena jo që të përdojnë. Po, ta shti lidhur me këto që përmendet ju. Provimet të mbartur, a i mbartur është një fjallë shqipe, mbart. Mbart i betur. Do, jo, mbart do me thënë që sjell me vete. Bart në shpinë, do me thënë që se të thua që kam të ngarkuar dhe e qoj diku, kjo është të bartësh. Okej. Ta shti, ja dhe ti the, edhe ti the vetë, okej. Tani të kapi matë profesor. Tashti mund të kishe thënë mirë. Tashti provimet të mbartura është gjë shumë e bukur. Do me thënë që ti ke të mbartura, i ke në kuriz. Do me thënë nuk i ke shkarkuar të provime, i ke një provim nga viti partë, tashti e në vitin e tretë, ke të mbartura, ke në shpinën tënde. Kjo është mbartura. Kjo është një gjë shumë e bukur që përdoret drejt kjo fjalë, edhe është e paqërtueshme. Tashti për CV. CV është bërë, se të thuash një term tashti burokracisë, shkruhet CV dhe ka hyrë në shqipti, si pas shqiptimit të gjuhëve
perëndimore si vi, do me thënë ajo një jetë shkrimi shkurtër, biografia e punës, ku ke lindur, ku ke studiuar, ku ke mbaruar shkollën, e këtu. Edhe këtë do të pranojmë. Edhe okej, që thatë ju, është bërë një fjale përgjithshme, tashi, nuk na vjen ndonjë e keqe e madhe nga okej. E keqja janë disa fjalë të tjera, si për shembull që dëgjova me rastin e gripit, që u tha që situata në vend që të thonin për shembull është në surveillance. E kemi në surveillance. Ç'është surveillance? Surveillance është një fjalë me burim nga latinishtja, por që ka hyrë në përmjet gjuhëve neolatine dhe në përmjet anglishtë. Surveillance është mbikëqyrje. Pra, nuk duhet të themi zyrtarët e shtetit tonë të thonë gjendja është në surveillance, po thonë gjendja është në mbikëqyrje. Ministria e ka në mbikëqyrje të plot gjendjen shëndetësore. Pra, kjo surveillance duhet mbikëqyrje. Sot dëgjova në lajme për bisedime bilaterale. Pse bilaterale? Dy palëshe. Latera, në latinishte dhe në gjuhët e tjera është pala. Bilaterale, multilaterale, shumë palëshe. Ska nevoj që të themi bisedime multilaterale dhe bilaterale, ose traktat bilateral dhe traktat multilateral. Ose për shembull që fjalën akord, u arrit akordi. Akordi është një termi muzikës, ne e themi marrëveshje. Sidomos e përdori në sport, kur një klub bën akord me një lojtar për ta kaluar nga një klub te një klub tjetër. Kjo është marrëveshje, nuk ka, thuhet midis Shqipërisë dhe Italisë, u bën një marrëveshje tregtare. Kurse italianët thon akordo, nuk e thon marrëveshje. Tani këtë fjalën akord e zvendësojmë shqip me fjalën marrëveshje edhe kur është puna akordo komerciale, marrëveshje tregtare, edhe kur është puna për në futboll që një lojtar kalon nga një skuadër nga një tim tjetër, nga një klub te një klub tjetër. Të tilla fjalë si këto janë fjalë të panevojshme që duhen menjanuar me çdo kusht. Mirë profesor, faleminderit, besoj se dhe dëgjuesi i Radio Tiranës nga Rogozhina ka mbetur shumë i kënaqur. Ndërkohë ne mund të vijojmë me pyetjet që na kanë bërë në mesazhet tona, profesor. Po. Për shembull, një pyetje fare thjesht është fjala hudhër apo hurdhë? Po, është një fjalë e vjetër e gjuhës shqipe, nga ato që quhen të trashëguara nga fondi indo-europian. Do me thënë fjalë që kanë edhe gjuhët e tjera dhe është e njëjta fjalë si për shembull skord, jo turqishtja, turqishtja nuk është gjuhë indoeuropiane, po greqishtja, për shembull skordon, hudhër në gjuhën shqipe është e njëjta fjalë, ashtu siç është për shembull motër që kemi ne, mater, muter, mother e tjera, materi që ka rusishtja, por në gjuhën shqipe ka ndruar kuptimin, nuk tregon nënën, po tregon motrën. Pra është një nga fjalët e lashta, dhe këto fjalët e lashta marrin ndonjëherë dhe shformime dialektore. Në për dialektet, dikush e shqipton pa h, e thon udhër, edhe më kujtohet Çajupi ka një vjersh për shqiptarin, që ju thotë që tërë jetën nën urdhër, qeseja si koqe udhër. Do me thënë që në urdhrin e të tjerëve dhe qeseja fitimi ka qenë shumë i vogël, atëre që i mbarin ato monedat metalike prej argjendi, prej ari në një qese të vogël, sa një kokër hudhër, aq ishte fitimi i shqiptarëve me zimbanin veten gjallë. Pra, këtu në tregun e Tiranës, fshatarët që shesin thonë urdha, kjo është formë dialektore. Mirë, po me qënë se jemi në kryeqytet dhe dëgjohet shpesh, njerëzit edhe mund të dyshojnë dalëm si duhet. Kështu, forma letrare dhe forma e drejtë nga pikpame gjusore është hudhër, hudhra. Urdhë është forma dialektore e zonës Tiranës. Dhe me thënë hudhër. Hudhër. Hudhër, vër një hudhër se mos të marrin me sysh kur i thënë, merr një hudhër në xhep. Mirë, profesor, edhe një pyetje të fundit, se ne po mbrim drejt fundit të emisionit të sotëm. Ka filluar të përdoret shumë fjala delegoj në kuptimin që ti nuk di të delegosh punë. Po. Mëso të delegosh punë që të dali dita mirë, koha të shfrytëzohet plotësisht. Në këtë kuptim, çfarë është fjala delegon? Po, tani ne kemi delegat. Delegatët janë
është një fjalë që ka hyrë prej kohësh edhe tani po përdoret dhe folja delegoj, mm-hmm. që është delegati, ai që e kanë dërguar për të përfaqësuar një komunitet, një bashkësi njerëzish. Bëhet një veprimtari, një kongres dhe krahina të caktuara, zgjedhin njëri dhe ai përfaqëson. Mm-hmm. Pra, këta kanë deleguar opinionin e tyre, votën e tyre tek ai njeri. Po. Prandaj thuhet delegat se kanë, këta e kanë deleguar. Tashti thon për shembull për një drejtor që nuk di ta organizoj mirë punën, nuk di ta delegoj, do me thënë, uh-huh. mund tjetë një drejtor dhe në atë qendrën e tij të punës, mund të ketë 30 veta në varësi, edhe uh-huh. punët nuk shpërndan ashtu si duhet që të bëj se cili punën që duhet, po i mbeten këti në kuris, sepse uh-huh. ose është i pa aft, ose ka merak që ti bëj vetë të gjitha, të delegosh punën, vetes, të delegosh punën, do me thënë të japësh se cili të bëj atë punë që duhet të bëj. Pa. Në qoftë se nuk është i zotit ta bëj, atëherë duhet mm-hmm. vijë tjetër. Është e drejtë të përdoret fjala delegoj fjalë shqipe, fjalë delegoj, delegoj punët. Po, delegoj punët. Për shembull, kryeministri delegon tek ministrat detyrat. Mm-hmm. Ministrat delegojnë tek zonës ministrat të drejtorë të drejtorive. Kjo është deleguarit. Do me thënë që ti të qosh punën atje uh-huh. ku... Do me thënë nuk është një përdorim i gabuar jo, dhe nuk ka zëvëndësus. Nuk është një përdorim i gabuar, është një zhvillim uh-huh. i kësaj fjale, do të përdorim edhe në gjuhën shqipe, nuk ka pse të mos e përdorim. Me gjithse nuk është fjalë shqipe? Jo, nuk është fjalë shqipe. Uh-huh. Delegati është një fjalë nga gjuhët perëndimore, nga gjuhët që quhet neolatine, që kanë dalë nga latinishtja. Por është fjalë që italishtja që quhet përdorim i gabuar, interesante po, profesor, pse për mendimin tim nuk është përdorim i gabuar. Delegoj. Ashtu siç kemi delegatin, kemi edhe delegoj. Nuk kemi një fjalë shqipe për ta zëvendësuar apo po, domethënë kësuer... mund të thuhet tashti thë nuk di ta ndaj punën, nuk di ta shpërndaj punën, nuk di të ngarkoj varçit, po mund të thuhet në mënyra të tjera që këto quhen perifraza dhe që pa. Duhet ta shpjegojmë radhën e ardhshme të term perifraz dhe parafraz që na kanë ngelur nga radha e kaluar mm-hmm. se si, sot patëm disa telefonata. Profesori, falenderoj shumë edhe për sot, ndërkohë falenderoj edhe dëgjuesit. Ky ishte për sot emisioni ju në emergjenca gjuhësore. Ju falenderoj shumë dhe natyrisht ju kujtoj takimin ton javën e ardhshme në orën 10:05. Emergjenca gjuhësore. Këshillime dhe shpjegime dëshëmirëse në mbrojtje të gjuhës shqipe. Shtjellime me vlerë për normën gjuhësore dhe thyrjen e saj. Në studio profesor Emil Lafe, një mundësi më shumë për të njohur dhe më njanuar format e gabuara, barbarizmat dhe huazimet e panevojshme. Emergjenca gjuhësore.